Në vërtetën, këtu është prej këtu e kena një stana, këtu e kena organizu punën, e kena studiu kundështarin, e kena fillu suksesi prej këtu ka fillu, përsta e ti e finalizum, si ashtu që shtë apresori, ishte një nëtë shumë veçan, për vetë faktin se ishte hera parë për mund që unë gisha patra njërin të më të rinjë, po më vërsisht se ne kishim mënu, planifiku dhe isha uzu se si të veproja që në fillimet e asaj neshje, normalisht ishte e vështirë se patra një herë, unë jam mësu, kam 23 vjetë që asë një neshë nuk kam bo patra një herë në temë, po më ndimoj shumë nga gjitha aspektet, nga anë financiare, nga anë e sportit, nga gjitha anët, ishë buksieri dhe kam bion ishë shkodronë, mund ndohë dhe shoku i ti dhe miku i onë po ashtu, që u më gjithë në shumë pranë në të ditë dhe më mundë në gjithë gjahë. Një më të fitohë në bosin profesionist, po kjo kësa rrallë ishte gjetë veçantë, vetëm 2 minuta në randën e parë. Fakt, në ishe të sa po vinë janë një nivellit plartë, po bëjmë mirë, po kuptojmë se qa është bosin profesionist, në ishe dhe parë normalisht kanë gjenë për të kryu eksperiencë në bosin profesionist, tashme besaj që bashkë me stafin dhe me të një rëngjoni, po i mendoj mirë në eshjet, po i studiojë mirë ku në shtartë, po gudasim pikat ku ato i kanë më dopta, dhe falimnirë zodi stafi Vilaznis dhe stafi jem, dhe me thanë, janë, jo për të mburë, po kam një në stafet më të mirë në Europë, janë profesionistat vërdet, vetëm qikosh karjerët e tyne, të lenë me kuptu se si po bëjmë. Një fitore rëndësishme, por edhe një Gjerdani, Federatës WBC. Në fakt është emocionu se gjithmonë të marrësh një Gjerdan, qartë dolloj federate, jemë të marrësh Gjerdan nga federata më mirë në botë, federata nëmër 1, WBC-a. Jemi lumëtur, të më vërtetën këna punu për këte, vazhdojmë e punojmë dhe shpesojmë që të kemi gjana dhe më të moja në të ardhën. Thëmë të vërdetë në Shqipëria ka buksira mjaftë mirë. Thëmë, nështë kanë me elemite kalu këto arritje që unë kam sot për sot. Jam i lundu që jam i pari që i preki këto federata të rëndësishme të buksit. Po jam shumë i bindën që shumë buksira shqiptarë, shkodronë dhe shqiptarë kanë me kënë shumë nëllë, por në këto federata dhe federata tjera. Jena pa eksperiencë që thash në buksin profesionistë, po më vërstisht se ka shumë kohë që në vitin 2000 që Profesor Zefi ka bërë neshe profesioniste, po ati një shputje, ashtu si që tha dalju nga problemet, që normalisht problemet financiare në boksin profesioniste janë kërësore, unë falë zotit dhe falimderi zotit Brigitte Seitaj, po bëjë shumë mirë në boksin profesioniste, në cili ka një mu në gjdo neshe teme dhe ka plëcu, si thot, në gjdo e nërtonën. Ashtu si që të thashe në mënyrë private, të ashi o reksi vjen duke ngërën, në thojnë ta, po unë besoj që mërëna duhet a milit 2013 poshtë 50, s'ke është përmëtim dhe sinim që e shojmë shumë afer, të ashi jena 66, shpesoj që t'ullë në dhejmë 50, që të përbalnëve bokset më të mirë në botës dhe të përbojmë dhe në vedin se sajnë atë aftë në bale ku mund të shkojmë. Nga boksi profesionistë në Gjermani tashme pjesë e vaznisë për kampionat të boksin amator. Unë kam dytërime ndaj boksit amator. Këtu e kam fillu gjithë. Jam i pare sportist që kam morë medalë europiane në boksin amator. Ashtë, si i thojnë, është... Pa qujmë, dëshëria jam e pare boksit amator. Ashtë një diçka që nuk e harre kur, përveç kësaj që ne jena të mobilizum që të lajmë diçka në histori. Dhe bosh me të një rëngjoni, unë për vetë është bohem 17 herë kampion kombëtar, ndërsa ekipi Vllaznisë bohet 25 herë kampion kombëtar. Dhe pse jo, mos të njemi pjesë e historisë dhe kemi dytërime për Shkodrën. Faleminderit.